I pashtershmi Sali Shijaku ka kërkuar gjithnjë më shumë nga arti vizual, gjithnjë me ide të reja, me tablo që pavarësisht ngjyrave të ndezura, shkojnë aq shumë edhe pranë vizatimeve bardhezi. Kështu vjen në ekspozitën e tij më të re, edhe pse ka më shumë se 92 vepra në fondin e Galerisë Kombëtare të Arteve, ai sjell sërish të reja. Por a do të jetë kjo ekspozita e tij e fundit? Një piktori herë gjetën duke qarë para punësve. I thonë, pse qaj, ke shumë të bukur këtë punë, po unë për ne po qaj, thonë, sepse po më përqe dhe mu dhe diri këtu jam, të më thonë, s'ka mundësi të tjera rezerva që të bëjmë më mirë, a këpëtan? Ishe shikë rebel në këtë angazhim. Ekspozita vjen e kuruar në detaje nga kritike e artit vizual Suzana Varvarica, dhe do të hapë dyert për të apasionuarit pas këti arti pas ditën e 28 majt, për të qëndruar e hapur deri në 28 qershorë.